A nuk ishte detyrim moral, moral i shtetit shqiptar, i qeverisë shqiptare, që teksa po i bënim këtë favor Spanjës, i kanë kërkuar ata të kërkoni minimalisht një gjë të thjeshtë, që shteti spanjoll të njihte pavarësinë e Kosovës, sepse nuk e kanë njohur. Kështu negociohet marrëdhënia ndërkombëtare. Po, ne japim një dozë apo një porcion të vogël të sovranitetit si zoti Saniani e tha, shumë mirë, ama kemi detyrimin moral, edhe kushtetues madje, që të kërkonim prej tyre të njëftin Kosovën.